do të flasim tani Viola për... Mua këtu do më kesh për gjatë e kohë. Po, për shumë gjatë dhe të pacha. Shumë mirë, dhe qofshi gjithmonë. Shumë faleminderit. Në eksperiencë dhe kudo. Shumë faleminderit e thënë nga ty Ols. Në kuadër, me qenë se jemi tek dashuria, tash shikon sa bukur u futëm me gjetëm atë. Në kuadër të dashurisë është quajtur edhe Romedia e parë shqiptare, Rom Comedy. Romance komedi e parë. Ka qenë një biles, kam qenë me Ledionin kur po i thoya që diçka kjo nuk është atë romancë, është atë komedi, është romedi. Dhe në një moment në një nga dalit e vete tha Olsi tha që ishte romedi. Po ka qenë një iniciativë shumë e bukur, le të themi, një realizim mund të them i jashtëzakonshëm, sepse pati një bashkim fuqish pa diskutim të Top Channelit, që është një dinozaur, le të themi, për të mbështetur ato të bërë gjëra, dhe sigurisht një lër film që mbuloi sheshin e xhirimit dhe pjesën e xhirimeve dhe realizimin, le të themi, të gjithë pjesës në terren dhe në fund të mbritëm në një produksion i cili për mua ka qenë një produksion për të vlerësuar dhe më i zhurmshëm dhe më i gjezdisuri nga të gjithë produksionet. Pasi se vinte me një herë pas një eksperiencë me dy personazhe. Sigurisht që aty u linjëzuan edhe planetet. Ishin po prap nga Big Brother vinin edhe Luizi dhe Olta, dy personazhe që për mua janë në figurën që kanë mundur të ndërtojnë, janë të paarritshëm si personazhe të dy, secili në atë të verën, dhe të dy këto personazhe patën le të themi rastin që t'i japin edhe ato të dy filmit jahonën që ne prisim që filmi të kishte. Ma shuaj një kuriozitet që kam përshtypjen nuk është vetëm i. Si është Luizi si aktor? Se si këngëtar nuk kemi ndonjë dyshim. Ka një gjë. Si aktor tani. Luizi është i ka dhuruar Perëndia, le të themi, këtë talentin. Ja ka dhuruar. Është i dhuntuar. Është i dhuntuar, po ta quajmë kështu. Dhe shikoj që ti je një aktor i mirë, pra aktorët nuk është se janë aktor i mirë, aktor i keq. Një aktor dhe nuk ka rol të madh apo rol të vogël. Domethënë një rol të vogël ti mund ta bësh po aq të dukshëm në film sa që është edhe një rol i madh, sepse ti je i Zoti që ta bësh atë rol që të mos duket më i vogël. Dhe Luisi në vetvete është ja ka dhënë Perëndia dhuntin që ti kuptoj gjërat dhe ti për të thënë nëse është aktor i mirë apo i keq nuk do guxoja, por që me atë dhunti arriti që të ndërtoj atë personazh që ndërtoj në film, edhe pse nga mënyra se si ishte shkruar nga Kolori dhe Cokali, u përshtat le të themi edhe le të themi personazhi me Luizi. Pa diskutim që Olta ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm në mënyrën e ndërtimit të personazhit vet dhe përshtatjes dhe mënyrën se si të dy u përshtaten në film, por që në fund të ditës ajo është për mua është një produksion që është vështirësisht i arritshëm sërish. Okej. Ka pasur problematika ose mbase momente edhe gazmore gjatë xhirimeve të? Ka pasur, patjetër që ka. Disi është në momentin që flas mund të kuptojnë vetëm ato që marrin pjesë në një film dhe në bërjen e një filmi, kur ti je në set, ti je nis çdo ditë minimalisht 12 deri në 14 orë. Okay. Në xhirim. Në shesh xhirim. Që do të thotë ti je nis ditën në orën 8 dhe e mbyll në orën 8, në rastin më të mirë. Ose në 10. Në rastin më të mirë. Po nuk ka 12 orë janë minimale, do shkosh 14 orë. Se një pjesë e grupit do vi përpara, në set do realizoj setin etj. Dhe këtë gjë ti e ke për ditë. Dhe ka raste të caktuara që diçka nuk shkon në set. Të tipit që skenografi nuk ka përgatitur dy të tilla sepse njëra u thy. Duhet vije, ka shumë ngjarje që ndodhin në film. Dhe njerëzit fillojnë ditë pas dite fillojnë dhe ngarkohen me gjithë këto gjëra. Dhe nga dita e 12 aty fillojnë konfliktet e para
pa diskutim. Është kështu, është manual kjo. Dita e 12 pritet. 13. Tani unë po e bëj ndryshe pyetjen. Lëm në kuadër të dashurisë, po kthehemi dhe bëjmë një përgjithësim të gjitha produksioneve. Sigurisht edhe në kuadër të dashurisë ka patur edhe momentet e veta të gjaknxetësisë të dikujt, por që pa qeder.